Ndodh në jetë që gjërat të na dalin jashtë parashikimeve tona dhe gjithçka të përmbyset. Me këtë mesazh vjen romani i parë i shkrimtares Eralda Baze në titullin Dielli më perëndon në lindje. Ky libër vjen në duart e lexuesit pas një pune 4 vjeçare duke sjell aktualitetin e rrëfyer në veten e parë. Çete titulli shumë lexues ose janë intriguar ose herëherë dhe janë keq kuptuar. Në fakt Dielli më perëndon në lindje është konkluzioni i protagonistës së romanit, pasi duke qenë se romani është një rrëfim në veten e parë, dhe mbasi çka e që ajo përjeton deri në fund, deri në faqet e fundit të librit, ajo arrin në këtë konkluzionin që dielli më perëndon në lindje, në kuptimin që gjërat në jetë i ecën kundër pritshmërive të saj. Pra, këtë simbolizon, të të perëndoj dielli në lindje, do të të që të ecin gjërat së prapti, ters, jo ashtu si që është një pritshmëri natyrshme. Së fundi shqiptar, me gjithë paradokset e veta, kontradiktat e veta, është shumë frymëzues, duhet ta pranojmë, është shumë frymëzues për krijime të tilla kontraverse, por edhe shumë realiste, mendoj unë. Frymëzimi vjen, akumulohet, pa kuptuar, nga shumë çka, rreth rrotu, nga përditshmëria, nga bisedat e vazhdueshme me miqt, me shoqërinë, nga udhëtimet, por kryesisht nga leximet, edhe nga leximet, dhe sidomos nga një lloj influence që unë besoj se e kam, më ka ngelur nga letërsia arabe, besoj. Klubi i shkrimtarëve Bota e Re vjen si gjithmonë me një hapësirë dedikuar promovimit të talenteve të reja. Kryetari Eris Rusi thotë se ky roman të krijon kuriozitet për ta lexuar që tek titulli, i cili në vetvete përmban një kundërthënie. Ky prezantim është në vazhdim e një nisme shumë të bukur për të bërë takime në qytete të ndryshme të Shqipërisë, ku lexuesit kanë mundësi të njohin edhe ata autorë shqiptar bashkëkohor, të cilët vinë me libra befasues, por që kanë nevojë për vëmendjen edhe orientimin e lexuesit. Ndaj klubi shkrimtarëve Bota e Re është mbështetës i një nisme të kësaj natyre, sepse mendojmë dhe gjykojmë që letërsia duhet të shkojë tek ata që janë lexues të specializuar, por sidomos edhe tek çdo lloj lexuesi që ka pasion të ushqehet shpirtërisht me tekstet mira letrare. Në thelb ky roman vjen me një paradoks, dielli më perëndon në lindje, është një paradoks që i përshtatet pak edhe natyrës shqiptare, disi paradoksale, ku bashkëtesët kundërtave është gjithmonë e pranishme, dhe nga leximi që është bërë paraprakisht tekstit, edhe nga antarët e klubit Bota e Re, edhe nga lexuesi i qytetit të Korçës, unë besoj që sot do jetë një përballje e bukur, qëndrimesh, mendimesh, interpretimesh mbi këtë tekst që jep një frymëmarrje të re në letërsinë shqipe. Një vlerësim për veprën e parë të Bazës e ka përcjellë dhe shkrimtari e botuesi Mark Simoni. Njerëzit që shkruajnë prozë, e aq më tepër roman, vinë me piksynime të qarta, janë egoist. Marrin një arsenal të madh diesh, marrin imazhe, personazhe impresionant, subjekte të çuditshme, zgjidhje nga më të ndryshmet, dhe këto i imponohen letërsisë dhe lexuesit në mënyrën e tyre. Eralda Baze, patjetër që është në veprën e saj të parë, vjen pikrisht me këtë piksynim, me këtë ego. Por unë mund të them se është libër i shkruar me inteligjencë, në prakun e letërsisë cerebrale dhe me shumë kulturë, me një lirshmëri marramendse të marrëdhënieve dhe me autorsinë, detajiste dhe vëzhguese kalibri, letërsia e zhdervjellë, situata impresionante. Ndjesitë që të provokon ky roman janë të shumta, përmes tij vjen mesazhi i një shoqërie maskiliste që figurën e femrës e vendos në një pozitë pa aftësie për t'ia dalë vetme në jetë, pa pasur një partner në krah. Ndodhemi në mes përshkrimesh të një jete të zhurmshme e të vrrullshme në Tiranë, ndërsa në qendër është figura e një vajze që lufton për të thyer mentalitetin e vjetër, ku një partner që vjen nga një kulturë ndryshme nga jona paragjykohet, që vendoset para figurës së nënës që kërkon me imponim që ajo të vendos sa më shpejt për fatin e jetës së saj e të tjerë. Ndjesitë e përftuara nga leximi i këtij libri u përcollën edhe nga shkrimtarja Gerta Bandilli dhe antar të tjerë të klubit të shkrimtarëve. Promovimi u mbajt në ambientet e bibliotekës publike Thimimit Kono Korç, ndërsa u përcollën dhe disa momente muzikore nga kantautori Maxi Kulla.